Në paket edhe na. Thanks. Para se me vazhdu Kader me pyetjet, është koha për një sfidë. O, është e rrezikshme në sen? Qërem. Atë pi pak ujë. A ban atë atë muzikën, veç pak po du të cila kamerë muj mu afru, të dyshi, nishi, treshi, atëherë mos e kqyr televizorin, nalne këtë televizor, Shkoj te treshi. Atëherë, ka me gjetë shka kena shti qëtu në kuti. Po që rënë shka kam. O, është naj sen e frikshme. Okej. Në Kader. Hmm. Po, po të ri afër se nashta ki me pas nevojë për ndihmë, okej? Okej. Mos është naj sen e frikshme. Më fal. Shëndret. Jo, jo, kurgjo. Për në me. Hajde, ma qëtu se eshe. Okej. Okej. Ndalë në daljen, qashtu. Mirë. Në prehën qëto. Okej. Veç kujdes, okej? Shumë kujdes, Kader, shumë kujdes. A ka naj sen që... Sfida është që duhesh me Ha. ma shumë zonin të lutëm të kujt kutis mistike, a? E keni qua? Bravo. Në prehën, po më thonë me qitë. Okej, veç mos ka naj sen, am... Po dhe naj sen po më hanë komën, nej. Jo, jo, jo. Të mos. Jo, jo. Jo, jo që të kam që ka. Shiko, i ki do hapsira, qëtu ki me vendos dorën. Prit veç pak. Ah, jo, pak të ka të Okej. Mos u tut, moj. Okej, po, hajde tash, unë s'po di që ka mrena. Ki me gjetë? Po të lo vetë. Ose po të ri afër se nashta mm. vallaj, mos po na gjon ai sen. Po po tutna. Kujdes se mundet me, po më thënë regjia mundet me kafshu. Ja, s'e pranoj qët sfidë. Mundet edhe me na dalë pi këtu, pse s'e pranon? Po, nëse është diçka që më hanë, qysh me pranu? Jo, po tash varet qysh e prek, me thoj mos e prek, me me... Jo. A s'ma me këqyrë? Jo, jo, jo. Ha. Hajt, prek, apo mos me prek? O, ku ku e shëndrit qa ka, po është zotën, ma bre, qa ka. O, e të merron, veç pak se... Mos po jo, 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 nuk del, nuk del. Nuk del, jo. Jo, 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 çfarë. Qa të më bosë të që të shëndrite, as vetë s'pe di. Kurgjo. Veç... Zamër, kallzom qa ka... Duhesh me gjetë, edhe e bojna reveal, po, mos e prek me thoj se ajo të merrohet. A vëden, sa ma, sa ma pak. Pak. A më hanë naj sen, o Nuk e di ka je tu e prek. Po, jam tu prek, po dyqysh se di ka dhe sene kështu e trishtushme, s'po di. Qa ja? Qa, hajt tregona qa po prek një? Se i kime diçka, s'po di. Ja, po mundet me konë ai... Qa mundet me konë? A muj me nxjerr jashta? O, e nxjerr të ja? O, i zamër, qka është naj maca? Nuk e di, është në gjumë për momentin. Qka që me thonë? Ku, ku, si jo, s'ka po qa mund është më thuma ti një... një, një... Macë është sigurt. Në jo, macë. Nuk është macë. Shumë e butë është. Po nuk është macë, nuk je tu ja qëllu. A një qen. Po jo be qen. Asi një vogël, në i A je sigurt? Shumë e butë është, s'po di. Po ka dalë se pe qan për gjumë. Mm. A s'ka ne kështu me më kallzu në Qa me bo, bre? Ja, s'ka. Në që s'ka? Ja, ja, ja ka blloku Albani, Albani pamjen. Ku ku za me e? Që të në pak ndalje. Le ta din edhe publiku që jena shumë fair. Oh. Edhe ka dini se shtak tru. Nuk është të pa. Se di, mu po më duket si macë diçka. Macë? Po. Ajo. Kujdes, kujdes, kujdes se dulja. Oh, të mita! Qa koka? Ah, bre, një qenë, bre, një qenë, ke një qenë, një qenë, një qenë. Unë menova që është macë e gjallë. Hej, po kjo koka është ti reagimet i ki, skandaloze, do më thonë. Por, Kader e dashur, Për përfundimin e kësaj sfide... Të kishe, të kisha di që je ti, unë s'isha tut. A fol kështu me kafshë? Mm. Mm? A fol kështu me lodran? Jo, kur jam konë e vogël, po. Jo. Për eh, realizimin me sukses, e ke një zarf të artë që duhet ta lexosh se është një, një dy rreshta. Po, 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 po. Kader, ti ke përfunduar sfidën me sukses. Andaj, Bonita Luxury të dhuron një voucher mm -hmm. në vlerën prej 50 euro për ta shfrytëzuar në ë në bregdetin. Po, rezervimet tuaja. Po. Faleminderit shumë. Okej, okay, e ke brenda? Alo, ka? Sigurohemi që e ja dhurojmë Kaderit. Bravo. Kader, nuk Thank mbarojnë you. dhuratat këtu, se ju mbo unë sot si nuk e di. Pas na dhurata me mora, për ndjej vetën si më kur na thëshin shkoni te dhoma e grimit, merrni dhuratat. Kader, unë e di që ti je prej vajzave që u thonë shumë, nuk rrin me një vend, edhe më shoshnia për që ato neve na merr malli, për me folje me komuniku bashkë. Faleminderit. Smart SIM të jep qasje në internet ku do në botë, ku do në Evropë, në Ballkan, SHBA, ku të shkel.